Mjeku me urdhër të prerë jap se duhet të pini kafe pa sheqer. Sigurisht që ka nga ata që ju pëlqen kafja e thjesht e hidhur, por shumica pëlqejnë ta pinë atë me sheqer dhe qumësht. Ekspertët thonë se duhet të imitojnë pakicën që pi kafe të hidhur. Sipas ulëmtimit, ne nuk duhet të fusim as qumësht në kafe dhe as sasi të mëdha sheqeri. Për shembull, një kafe e tillë në një filxhan të vogël mundet të përmbajë 300 kalori që nuk kanë vlera ushqyese, kështu që ato bëjnë më shumë dëm se sa dobi. Edhe nëse shmangni kafen me shtresa të ajkës, shurupeve apo të qumshtit, duhet të dini se ka të ngjarë që të hidhni 1 deri në 2 lugë çaj me sheqer, i cili jo vetëm që krijon probleme shëndetësore si obeziteti dhe diabeti, por gjithashtu ndryshon shijen origjinale të kafes. Nëse nuk ju pëlqen kafja e hidhur, gjeni një tjetër zgjidhje.